i kum shkru të shtëpisë, i kum thonë, unë e vënona një tre mujë, dhe me thonë i më konë me marre ma metin me Tarabok, të e shojësha unë me më cortin e Betaveni, ku ku i nëzisha, kështë vetë me veti. Ati që mi qipi qefit, ata, kralak që vonë. Ja, kum grok, ne i koncertin e parë më kujtuat, që kemi majtë nuk në Sarandë, më duke të jemi konë, kërë kemi majtë atë koncert, më ka thonë mu, e mërushi, më ka thonë ti. Ti, hajë se ma patë mësu këtë, një farë masajë, ma patë botë e fyti. E ku majtë në atë koncert, 12.000 euro mi kanë lonë në atë koncert. 12.000 euro? 12.000 euro. A i ma la. E më rrushi ma la, pa qef. Ta kalon komplet bajen. Pa fate, tha. E ju atje. E ku majtë në 12.000 euro, 12.000 euro në filharmonia antibiotike ku më hargju. A dinë se u konë kesh e konë atë, dhe të mërdhinja tuf, tuf e tu, asë. E qështu u konë pak e cëria, pa keqe në konë atë, keqe, keqe, bob, shënke. Tash ti jetë prallora, a? Tash dhe në 2029 i kom dzanë ta krejtë terminet. Dhe me thonë asë një ditë nuk e kom t'lirë. T'lirë. E sa paguash për shambull për nej ose ndasën? 25.000, unë 5.000 orkestra, 30.000, a në muzikë klasike, në filharmoni 25 euro kom pasë prej ministrisë me ditjen. A po kuptoj, vla? Po.